بسم الله الحمد لله الذي يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammed. Fillojmë me emrin e Allahut, të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit, paqja dhe bekimi qofshin mbi Muhammedin alayhis salam dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në betejën e Hendekut, në një prej betejëve të profetit alayhis salam, ku muslimanët u rrethuan nga ushtria pagane e cila kishte ardhur me tërë potencialin e saj për t'i shfarosur besimtarët, disa njerëz të një fisi, disa njerëz që në zemrat e tyre kishin vetëm sëmundje dhe largim nga përballja, i kërkoi profetit alayhis salam të largoheshin me pretekstin se shtëpitë e tyre në Medinë ishin të pambrojtura. Allahu e përshkruan këtë ndodhi në surën Ahzab, ku thotë: e një grup prej tyre kërkoni lejen e pejgamberit duke thënë shtëpitë tona janë të pambrojtura. Edhe pse ato nuk ishin të pambrojtura, në realitet ata nuk donin vetëm se të largoheshin të iknin. Më pas Allahu thot për ta, duke shpjeguar gjendjen e tyre, ata ishin që i patën dhënë besën Allahut më parë se nuk do të kthehen prapa. Të cilët nuk kanë besuar ndaj Allahu asgjësoj veprat e tyre, kjo për Allahun është shumë e lehtë. Këto ajete për këtë dalje të këtyre njerëzve nga rrethi i besimit, nga kështjella e fortifikuar e imanit, mësollën ndërmend konceptin e çlirimit, të cilët në Islam i thon feth. Për të kuptuar gjithsecili pozitën e vet ndaj aderimit të tij në një strukturë, në rastin ton konkret në strukturën hyjnore, mjafton të shikojmë strukturën e fethit, çlirimit, të cilin perëndimorët me domos e komentojnë pushtim. Por ka dallim midis konceptit të fethit dhe zgjerimit ushtarak. Fjala që i përgjigjet këtij koncepti në arabisht, pra feth, ka një konotacion fetar, sipas të cilit vendi i marr nën zotrim hapet ndaj rendit hyjnor që përfaqëson Islami. Pra ky nocion i afrohet çlirimit islam. Tani të gjithë ne jemi nështruar një fethi, një çlirimi po themi, apo një rrethimi, i cili tek ne ka kuptim shpirtëror më tepër se sa fizik. Kështu të gjithë përpiqemi t'i pasojmë urdhrat e komandantit të këtij fethi, këtij rrethimi, i cili në rastin tonë është shariati. Por njeriu në kushte të veçanta është vazhdimisht në trysni të dali apo jo nga ky rrethim. Dikush për shembull i pëlqen bota jashtë, dikush i pëlqen kultivimi i prodhimeve, dikujt i pëlqen dritat, matan murit dhe kështu me radhë. Këto janë çarje në miniaturë të këtij rrethimi dhe Zoti na ruajt nga çarjet e mëdha. Ndaj që çdo njeri nga ne të kuptoj pozitën dhe mundësitë e veta përgjatë këtij rrethimi, duhet të shohë se çfarë lloji të rrethimit i është nështruar vetë ai. Rrethim të tipit ushtarak, politik apo diçka tjetër. Padyshim, ai rrethim feth, të cilit i është nështruar motor apo vëlla, është një rrethim shpirtëror i cili nuk i pranon kufijtë e vendosur nga njerëzit, por i ka përcen ato në kohë dhe në hapësirë. Ndaj secili nga ne nuk duhet ta shikoj fen si thjesht një fenomen abstrakt i disa normave shtrënguese dhe rregulluese, të cilat i ngjasojnë tipit ushtarak apo politik të rrethimit, dhe as atij arkitekturor, pra duke shikuar vetëm aspektin jashtëm të fesë, por si ndikim dhe integrim i plot me këtë çlirim, ashtu sikurse shiu e rrethon një tokë me vrrullin e vet për të dhënë prodhime të shumëllojshme. Pra vetëm nëse shikojmë fethin si çlirim dhe transformim pozitiv, kështu do të jemi më të sigurt nga mosdalja një ditë nga ky rrethim, nga ky feth. Në ditën e Uhudit, shokët e Muhamedit alayhis salam kuptuan shumë prej atyre mësimeve që nuk mundej t'i kuptonin vetëm se nëpërmjet një sprove si ajo e asaj dite. Kështu kuptuan se fitoria e vërtet edhe për atë që i përmbush të gjitha kërkesat e Zotit, vjen vetëm në momentin e vetëdijësimit se asgjë nuk mundet ta fitonin me forcat e tyre, nëse Allahu nuk i mbështet. Po ashtu kuptuan se askush nuk është i paprekshëm në këtë botë, as edhe të dërguarit e Zotit. Në këtë ditë kur mbriti lajmi se Muhamedi alayhis salam kishte vdekur dhe njerëzit filluan të sprapseshin të ktheheshin mbrapa, Allahu i madhëruar zbriti ajetin e famshëm ku thotë: Muhamedi nuk është vetëm se i dërguar, edhe përpara tij pati të dërguar. E nëse ai vdes ose mbytet, a do të ktheheshit ju prapa? E kushdo që kthehet prapa, ai nuk i bën dëm Allahut, kurse Allahu do t'i shpërblej mirënjohësit. Një pjesë
e krishterëve nuk e imagjinonin dot që një dërguar të vdiste, ndaj për këtë arsye shpikën hynin duke thënë se u ringjall. Po të njëjtën ideologji ata e aplikojnë edhe me disa njerëz të cilët më pas i shenjtërojnë dhe i adhurojnë. Por Zoti e ka bërë vdekjen e tyre, pra profetëve, që të dallohet ai që adhuron profetin, njeriu pra, dhe ai që adhuron Allahun realisht. Këta të fundit nuk e ndryshojnë stilin e jetesës së tyre, duke i qëndruar sinqerisht stoik parimeve të tyre për hir të Zotit. Por besimtari mendon gjithmonë mirësinë për Zotin. Për këtë Allahu ka premtuar gjithnjë fitoren profetëve të vet, dhe adhuruesve të sinqertë, dhe kurse si dështimin apo mposhtjen. Edhe nëse kjo fitore shijohet nëpërmjet dëshpërimit dhe trishtimit, ashtu sikurse i kaploi sahabët në ditën e Uhudit, me lajmin e rem se profeti kishte vdekur, si dhe me dëshpërimin për mundjen e tyre momentale. Kush mendon se çështjet janë në dorë të njerëzve apo se Allahu do t'i shpërfillë veprat e robërve të tij të mirë, ka menduar keq për Allahun. Kush mendon se Allahu do ta lënë në baltë atë që e lut dhe përgjiron dhe beson në premtimin e tij, ky vërtet ka formuar mendim të shëmtuar për Rahmanin. Por shumica e njerëzve mendojnë se ish bërë padrejtësi nga Zoti i botëve dhe harrojnë që brenda tyre ushqehen grumbuj mendimesh që i shembullejnë zjarrit të fshehur në një lëndë ndezëse. Por gjithçka është në dorë të Allahut. Ai kanë kërkuar ndonjëherë këta njerëz që Allahu t'i mbrojë nga e keqja që është po ashtu në dorën e tij, apo i kanë kërkuar Allahut prej të mirave, prej mirësive që një Zot i di se sa të shumta janë tek ai. Por njerëzit harrojnë se edhe shiu në fillimin e vet mund të krijojë disa probleme, por kush mundet t'i mohojë dobitë e tij të mpasme? A mundet pra të fajsohet shiu? Më thuaj vëlla, kur e ke lutur Allahun të ruajë mirësinë e besimit, si dhe mirësitë të cilat nuk i largohen njeriu që ja kërkon sinqerisht ato Zotit. Kur i ke kërkuar, pra kur është ere fundit që i ke kërkuar Zotit të ta ruajë mirësinë e Islamit, të ta ruajë mirësinë dhe mirësitë të cilat janë në posedim vetëm të tij. Kur i ke kërkuar në fundit që t'i bëj të përjetshme këto mirësi, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe vetëm kështu mund të kuptosh dhe mund të realizosh se nuk ka kthim mbrapa, se ai që jep një besëm Zotit nuk e kthyen më kurse si atë besë. Se kjo besë është e lidhur tërësisht me shpirtin e njeriu dhe shpirti i njeriu është i përjetshëm. Ndaj kujdes që ti njohësh mirësitë dhe ti kërkosh Zotit vetëm atë që është më e vlefshme për tyre, Islamin. Profeti alayhis salam për këtë i lutej Allahut madhëruar, duke thënë: Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima alladhi la yahulu wa la yazul. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawm al-'ailati wal-amna yawm al-khawf. O Zot, na jep prej mirësive të përhershme që as nuk ndryshohet dhe as nuk mbarohet. O Zot, të kërkojmë pasuri ditën e varfërisë dhe siguri ditën e frikës. Wa aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Zoti është përbleft për dëgjimin dhe qofshi në mbrojtjen dhe në sigurinë e Zotit të madhëruar.